Procesi i rivlerësimit të pasurive të paluajqme me tatim 3% nga 15% që është në periud normale, do të mbyllet më 30 pril, duke pasur mundësi si pageset të tarifës deri në fund të korikut 2022, ndaj të gjithë qytetarët duhet të nëzitojnë deri në mbyllje të këtia afati. Shtyre e fatit të rivlerësimit u bo për t'i dhënë mundësi si kadastrës, të përfundoj me sukses zdo aplikim të dërzuar, për të cilin pronari rivlerësues, që në shumicën e rasteve është dhe shqytës në të ardhme në afërt, nuk ka mara koma një konfirmim për masën e tatimit të rivlersimit. Rivlersimi nëzit transakcionet me pasurit e paluetshme, duke i bërë të gjitha pronat pavarësisht kategoris, vitit të ndërtimit dhe gjëndjesë amortizimit të trektueshme, konkuruese si dhe një alternative mirë në treg. Nëzit investimet në pasurit e paluetshme duke zhvilluar titujt e pronsis, si dhe të drejten e kujdo për të zotruar një pasuri të paluajqme. Nëzit formalizimin dhe shmangjen e evazionit fiskal në transakcionet e kalimit të pasurive. Në përmjet procesit të rivlerësimit, bëhet e mundur reflektimi i qmimit real në treg, dhe jo vetëm si pas qmimeve referencë. Duke shënë se procesi rivlerësimit po jep efekte pozitive në tregun e pasurive të paluajqme, Shoqata komptare e ndërmjetësuesve, Narea, pritet që shumë shpejt të propozoj një formull që do të qëndroj afadjate, duke shmangur shtytjet e shpeshta të procesit. Metoda e re e rivlerësimit që po hartohet nga ajgjensit imobiliare prite të kategorizoj apartamentet si pas vjetërsis, amortizimit dhe regulave kontabël. Si pas të dënave të ajgjensis shtetrore të kadastrës, për vitin 2021 janë 22% e aplikimeve që ende nuk i është paguar tatimi, por totalin e aplikimeve të përfunduara janë arkëtuar rreth 3.6 miliard lek. Ndërko, oftohen qytetarët të aplikojnë në i Albania për procedurat që duen djekur deri më 30 pril.